More Zot nimoj kësoj qike. Isholla kurrë nuk nxan shi i Prishtinës. As blici i Veternikut mos t'rrykt, as teposhtë as përpjetë. Oh, more Zot, jepja të mirat pi dere pi prezyrje. Fort bre ishe qike e mirë, kogja moti si qike s'kom pa. Jo bre bereqete, veç pak po t'nimoj. E Trëndelin, që dhe pak manina. Ja, unë e kom vendos me ta kthy t'mirën me t'mirë, se qa më ke nimu ti. E qysh me ma kthy? E, a po m'duket a t'niva mirë qysh? Unë e kom vendos me t'nimu me fol pak ma shpejt, se dej po folshe ti, lufta po kryke. A, Po a, e, qysh munësh me m'nimu ti? E, unë të nimoj i bojna do prova edhe folëm qysh ti me ja nis me fol pak ma shpejt. Ngam, a ja nisëm? Hajt pra, bash po du me provu. Okej, nuk ki nevojë me thonë qështu hajt pra, po veç e thu ma shpejt, se dej pe thu ti, edhe menoje sikur je në banjë edhe vijnë do musafirë dhe thirrin, ej, Trendelinë, qysh ki m'u çu ti? Hajt pra. Pak ma nam, po vazhdojna me një fjalë tjetër. Hajde e provojna fjalën J E. Jo e. Kadale bre të thona apet se dej të thush ti qitë fjalën J E të fshin autobusi. E, oj te, kadale, se ti Pe bon let valla. Ja, let nuk pe baj, se as me hongër bukë nuk është let, se duhet me merr typ. Po, hajde vazhdojna na, halo. Fjalë të tjera, sa ma të shkurta për m'u mësu pak ma shpejt. A, a jena gati? Fshi naj sen pastro, veç thuje shpejt. Fshi naj sen Pastro. Trëndelin. Trëndelin. Ma shpejt, emnin tan qysh e ki mbiemrin. Kthillmu. Emrin edhe mbiemrin e thu. Trëndelina. Emër dhe mbiemër. Emnin tan edhe mbiemrin tan. Ha, po pret. Nëse të vet dikush si quhesh, qysh i thu ti? Hajt. Trëndelina Begu. Trendelina Begu. Trëndelina Begu. Edhe një herë. Trëndelina Begu. A pe sheh? Ka më kallë që se. Hajde se s'ka dita. Trëndelina Begu. Edhe një herë. Trëndelina Begu. Që tash s'ke mirë, edhe një herë. Trëndelina Begu. Lëshoj, lëshoj këtë fulqit. To. Pa. Trëndelina Begu. Trëndelina shkoj në shitore, hajt. Trëndelina shkoj në shitore. Një fjalë që kaq u lidhe, edhe një herë. Trëndelina shkoi në shitore. A di çka? E vazhdojna një ditë tjetër. Ani, veç a e vazhdojna se nashta foli ma shpejt. O bo Trëndelin të moj mësim. Oj bereqete, unë kom me të nimu gjithçka. Qikë për mire A të heku. Që të madhe i sa kajt. Ani.